Teatri në repertor zakonisht, unë kur kam qeni, kemi pasur, më thonë, ligjërisht, duhesht të realizoheshin 5 premiera në skenën e madhe dhe në skenën e vogël që bëhesht një konkurs publik për formate më të vogla, formate që më tepër që janë formate eksperimentale, që qënë edhe realizoheshin 3 deri në 5 projekte, po 3 kanë qenë gati-gati me detyrim. Kështu që në maksimumin e mundshëm në kuadrë të kalendarit kulturor një vjeçar, teatri ka realizu të të shfaqe, përfshirë edhe skenën e vogël. Pastaj ka qenë, këtë teatr është i përfshirë, në këtë teatr është i përfshirë edhe teatri nacional i baletit Kosovës, duan edhe ata është pjesë e kësaj skene, sepse janë të përbashkët, s'kanë skenën e tyre dhe akoma ata zhvillojnë aktivitetin në këtë teatr dhe ata i kanë pas minimum 3 premiera, kështu që po them dikun 10-11 deri në 12 premiera realizohen, janë realizuar përpara në vit. Tash teatri është i mbyllur, mos siç e shihni edhe ju vetë, ka mbi një vit. Kan kalu dikun në skena tjera thjesht për të improvisuar sa të zhvillohet aktiviteti që mos ngelet krejt, si thosh, mos stopohet krejt aktiviteti artistik, se kur do të rikthehet në funksion teatri kombëtar ngelet me u pa. Kjo është tash për tash, në teatrat e tjera sigurisht që është edhe atje punojnë me këtë, jo me logjikën e teatrit nacional, sepse këta teatri nacional ka buxhet tjetër, ka buxhet që i ndahet nga Ministria e Kulturës, e ka një buxhet goxha të mirë, ndërsa teatrit të qytetit ka një buxhet të vogël, po dhe ato punojnë, 2-3 premiera në vetë, kështu që nuk janë pak, po ta shikash në kuptimin e përgjithshëm, të teatrë e profesioniste që janë të regjistruar në nivel në shkallë të Kosovës, kështu që ka aktivitete që mund të thosh që vërtet zhvillohen aktivitete dhe kjo është gjë e mirë, është duhet vlerësuar.